përta të lëmishim e kje shpia Gonit, Gon Fushës, që është atje në fund. Kjo është kom shiu i Gonit që do të shumë e takuve me të përshnet. Gajtë si, gajtë. O zotje gjatë ti, familje jate, Shqipëria, vete kuatër gjitë e vukë të veni. Me shpirt e të bo përgën herëin. Kujtar, kjo është i lotë për 29 shpive, pra është loti i tretë, pra nga fillim farë ku kemë fillu lotet në farë. Goni është edhe, ka dhe poqeri në madhe të fazë, që bërë gjithë punimet me bajtë. Si e, njësë erdhe, duke është duke njësë. Që kjo i vogli kishtë me merak, do të vija për jo e tira më. Ku i emër? Jemi të qurqin gjarë, sot. Si e emër? Si e ke emërin? Tregoj edhe emërin. Emërin e gjyshit, Fadil Fusa. O, Fadil. Faleminderit shumë. Je kimi. Përmendim se kjo është një gatë familje që ka zgjidhur dhe çështjen e tërmetit, po edhe çështjen e strehimit, se të dy vëllezërit kanë marrë bashkë. Pra kanë qenë bashkë në një çati, për shkak të asaj zgjidhje që kemi dhënë ne. Sot kanë dy shtëpi, një këtu dhe një këtu nga sherrë domoshta. Po, po, patjetër. Hajde, unë e kam me gratë, përshdove lodi, hecë për para di. Ku jemë? O, Fadil! Mirë se erdhë dhe shumë faleminderit. A, po bukur. Shumë bukur. Fantastike. Kryetar, dalim që këtu mërë, vedem pa ku ishte shtëpia vjetër. Në të katër kohë. Në më thonë, është evident ndryshimi. Gonok! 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 Ajde, trego të më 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 Ne kemi pas një shtëpi të vjetër këtu nga më të vjetra dhe fargjë shumë që pik. Kjo është shtëpia. Si ka qenë? Kjo është shtëpia ku ishit bashkë? Po, kam qenë me gjithë vllajën. Jo, ka tjetër ka një 50 metra më po, dy vllezër. Kemi qenë gjashtë. Kjo është gjashtë më gjithë. Ne kemi qenë gjithmonë në krah politikë djathtë, ti na ke bën erë. Po çfarë dëshë djathtas ti bash ti kuberve ku e dini çfarë është djathta e majta. Ti djathën e majtën di vetëm komën e futbollit se këto i dini çik këto. Me Bayern, Bayern e mirë është ajo. Bayern do të jetë. Me Bayern. Me ke edhe koleg. Sa është në universitet të ardhe? Unë jam skulptor, i shka më lart se ti. Po mirë të paktën po. Skulptori i majt ka lezeti, skulptori i djathtë. A dhe vetëm shumë shpesh, kërëtare. Marjo, dhe vërë atë foto, Marjo. Tu, po. Po. Dhe do të qonë i vogë, në kapire. Dhe atë kje shkala të në. Po. Hare, këtëra. Hare. O, Fadil. Nare, hajde një këtu, se një busi ato busi kuqë. Hajde, të kapire. Hajde, të I rregullohen vetë me ditët e brendshme, të jashtme. Dhe bëjmë ekspozitë kur dish. Të jashtme. Fadil, më pa faqe, më e faqe.
Në pashin. Në pashin. Për mabje. Êshtë shumë që në sabah, kur e vitë dhjetë? Po, e pyti, gali direk. Ta zoni i shëndet. Gjumërisë që janë besoj do ketë edhe 2000 njësi individuale pas aplikimeve të vjetorit që i hapëm edhe i herë dhe vlerësimet që po vazhdojnë të bëjë bashkia e Tiranës. A janë edhe 2000 dhe numri i njësive individuale dhe da kaloj 5000. Kjo është komshiu që ka dalë me përshënet, komshiu i gazet dhe jesës. Më është një ka darë opë zodi. Mire? Strategës kam, jam socialisti 90-ës. Po, po. Më është atliga dhe ke punu për gjithë poblë njësoj. Për farkën si të mësë ke po lulisht. Jo lulisht, po lulisht se zbëtë. Kur me zbëtofshin për përshën? Trunë thefshin në pëtën. Me narën më kryje, me arionin më kryje, edhe me ty si strategës. Pas ke gëdhi me gjithë. Pa jë strategë me smet. Mire? Ajë se do ullim e të bëjmë që më të betë. Gazën e të regoqi. Gazën e të qiftiri këtu në... Gazit i vjen dorës e qik vetë, shuka si të mundur vetë i qik vetë. Kuti, kuti, shumë bukur. Shumë bukur. Po e vjetra ishte të copën. Ajde, sa, ulemi qik vetë. Ajde, si në shpintate, ajde. Ajde, se më shkatrova. Tu e kam shpinu, jo? Po, zubo e shikova, e. Ky migu. Po kom si të shikoha. Po ku ka si kom shio, po hymë si shpit vetë, mure të kërët vene të kuqë. Kom shio më mëj afer se të lajë. A më në zotë. Po, edhe ndjo. Në varet, në varet. Ndjo varet, po, puno këto. Që ti nga ke bon edhe atë, që nga ke në rrugë, se ne këtu, që nga vuj si kremë në rrgurët, posh, për, e kapet dhe rejshin me rrashtë, i gërë. Po të merë gruja, merë. Që është gruja, se hua atje në shëjtë, se atje kohë është gruja. Merë gruja në telefon. Për përë hapë që në shëtalë, më së fem njojë, nuk jëmë të mund njojë. Po kushtë mori, a ishte gruja? A ishte gruja? A ishte gruja, pra, mu për ty e fika, se ty të përbërë në përbërë përbërë. Jo, gruja, sa si është të e fika, mu po. Na ke zbukuru, farë kënë thash një. Ky djali në shpri mëllësijë, unë a kam kam shi. Unë jam nga Buqiza, nga Martanesi. E sa pëti nga e? Edhe e du, edhe nda. Nga Peshkopia. E kam në mikë bilës. Po më bubohë qefi që të takohë i herë pashë në syrë. Ajo në shvje ime. 23 ka arse liberisha. Mu ke pëhë për mullim, di ka në mru mullim për mullim. Me unë syrë sajtë me peshirë, sa të dhe dorë mullim. O, ku jenë të jenë farë ke me barë plakun, 53 ka arse, nga ka thëmë tokë. Tokë nga ka rrasë. Ajde më të qëna për mena. Nese me gjithë dhe të rrasë. Tani jemi me çun. Ose me gocë të çun, po tash keni edhe çekun e bebit. Shpinë keni? Faleminderit. Po nakën e keni. Po ishte. Po ta thotë moli. Po u përqendruat mirë të bëni 2 binjak, merrni 2 fish në bonus. Me programin e ri kanë mundësi që përveç të marrin bonus, të ndihmohen edhe nga qeveria për çerdhen. Jo. Është. Çe do them, nuk kam çem të them, do them kaq. Kam nevojë më të mos të takohem me ty. Kam nejnë më të mos që të kam paj 100.000 hera. Ma bënë e farke lule, të do të fejmë mo. Gono, po keni bo super lagjik. A, është do. Edhe shkone me njoni tjetë. E na duke jetë dhirë, kam këtë një gjemi. Kërët një gjemi. Ka gjam lelme, me kanalizime, me qimë. Vetëm fakë që avlini keni pa more, do thot që gjithë shkone e bërë. Falë zodi, shkone mi. Bravo qo. Po ti ka edhi. Ka të shkopi ja. Me dashuri në internet. Me dashuri, po ku, në internet e njove? Jo, jo, dhe më thëmë para prakisht të shumë, po. Ku Facebook-e? Instagram. E sa i marë. E pas e marë nusë në Instagram i forë, për do. Pas të i si u është? Jo, mori nusë e dhëndër. Dhe më thëmë, dikush në adresoj, më kupton zoti kryeminister, dikush i foli atë të muaj, më kontaktoj në rrjetet sociale, edhe... Shtu vazhdoi gjithë historia. Filloi kontakti... Po. Super shpi. Ministro. Mirë shumë.
ta keni jetën të gjatë me shëndet, të trashgoheni, avash avash, mos u ngutni shumë, ti mos u ngut shumë, ka jo, a? Edhe ta gëzoni dhe shpinë. Zodezi, hajde se më shkatronë. Gjumë shkinë kanë, e ja e bëjë, një vjetë rrëpë.